Kjo është një video që tregon reagimin e një nëne e cila dëgjon rrahjen e zemrës së bijës së saj në trupin e një personi tjetër. Gruaja që humbi vajzën e saj 13 vjeçare, Taylor Storch, në një aksident tragjik, bëri të mundur që me zemrën e saj të shpëtonte një jetë tjetër. Shikoni si reagon nëna e 13 vjeçares në momentin kur dëgjon rrahjen e zemrës së të bijës, tashmë në një trup tjetër.